Faleminderit, faleminderit që keni ardhur, faleminderit gjithëve. Pa humbur kohë, kryeministër a din, o vëlla me ma sqaru një punë. Po. Çka është që kjo punë kryeministër para 3 jave hyp tash është dryp? Çka është kjo punë? Qeveria ime dhe unë personalisht si kryeministër i Republikës së Kosovës kam potencuar dhe potencoj se Kosova është stabile. Hiqa një lë. I ka institucionet stabile. E ka, e ka qeverinë, e ka parlamentin, e ka edhe bacin Jakup, i cili është ushtrues detyre dhe po ushtrohet nga hena deri të premten. Dhe tash e tutje në Hajvali po e thrasin Nakupi, ndërsa... Kurse në Drenicë po e thrasin Jakupi. Andaj, qytetarëve të Republikës së Kosovës ju premtoj, ju garantoj dhe ju siguroj se i kem numrat, e kam stilin, e kam frizuren, e kam gishtin, e kam edhe sahatin, o 25, vanë ka bo. Andaj, i kemi edhe institucionet e Republikës së Kosovës, kështu që mos u bëni marak. Jo, kryeministër, na mu shqetësu, as mu bo marak, nuk e kem ndërmend, na LDK-ja kërkojmë zgjedhje të reja. Qashtu si LDK-ja, edhe Vetëvendosje kërkon zgjedhje findak të reja. Ose për ndryshe e lëshojmë sallën, dojna zgjedhje, Ka bo, bre, bal, bre, bal, bre, bal, bre, mos ka bo? Dojna Ka bo? zgjedhje. Qysh zgjedhje? Qasit mira. Çfarë? Mira. Mos për s'ka të kush. Mos pas më sell atë. Ta hina unë e këqyra një najtë. Ka bo zgjedhje? A majtëm zgjedhje para 3 mujve? A majtëm? Po. A i fitum zgjedhjet? I fitum. Tash apet zgjedhja? Po. Apet na i fitum zgjedhjet? Po. Çka o bo në Kosovë çdo 2 javë zgjedhje? Zgjedhje. Ma shpesh në Kosovë vinë zgjedhjet se sa bijat. A unë normal jam? Jo, LDK-ja. Po, jo, LDK-ja po kryeministri. Kush e harrove babën? Kush bre po du me të vetë se ju jeni ma të informum? Urno. Çka u puna e saj kushtetutës kush? Urno. Për qëtë buxhetin. Polde. Dikush po thot e ka shkel. Dikush po thot jo se ka shkel. Tjetri kush po thot jo e ka shkel. Ko kush letrat je ndolë që e ka shkel. Apo merr vesh, e ka shkel kush, a se ka shkel. E ka shkel në qofë, e ka shkel. Edhe mos fol për buxhet, je që e ka shkel, pe ka shkel me thamër sikur ta shkel cigaren. Ai që shu ka mon kryt për pjetë, kështa dhe, jo që ka mon, e ka shkel kushtetutën, për ditë që kur shkel në baski. Ja, po, që ashtu e ti, E, Ha? a u plot që ke bra, knauf, Vëlla knauf do më thonë, knauf është. Pse? Jo, veç, e ka shkel. Aha, ka shkel. Kush? Që s'ka me kush? Mirë, faleminderit. Qysh boteca? Mirë, po shkon, A po po shita shkon. na? Po, po. Qa më ke dalë dalë thonë të kush? Çka? Shka s'she edhe ti? Unë e sonte kam ardhur dath, sepse u tuta se mos peshkeli kushtetutën. Edhe... Edhe në rast, nëse e shkeli, thash ta shkeli pak ma but, sepse e këputën kushtetutën të shkel e sakatun. Kush pasha rëpt, nga një kënej, nga një se do sane si dene. Nëse vazhdojnë me shkel qështu qëtë kushtetut, po të bëj be që me nene kanë mi shkuan, është me ligje, me krejt qaj ko, ka më shpërthy. Për spital ka mu bo kush, t'i lojmë këto sene, po a keni nej porosi për Behgjet Pacollin një për... Ja, o kush, o kush, të, o kush e re, pret, folni nej sen, mos fol që me knojmë nej sen, hajt. Me këtë më bo? Që më bo? E knojmë, hajt. Me këtë më bo? Hajt, o kush, Hajde! hajt, o kush. O mor Behgjete, o bjeri. Hasani, o ja po me sherrin, o Enver Hasani. Moj mimozë mos bëno hajgare, si e me t'mo veç për ditë grave, si e me t'mo veç për ditë grave. Për ditë grave kona gjeqe, shko te shpia qit naj përpeqe, shko te shpia qit naj përpeqe. Ja ku poga me Opel Kadete, oh, ja ku poga me Opel Kadete, oh. Hijet paska emri presidente, oh, hijet paska emri presidente, oh. Faleminderit, faleminderit kushëri. Në vazhdim, ja japim fjalën edhe njëherë kryeministrit, hajde zoti kryeministër, shtë? Marketing.